Mirëmëngjes, mirë se erdhët në ABC-n e mëngjesit, në pjesën e dytë të programit, duke nisur nga ky moment, siç është traditë, deri në orën 11 pa pak minuta, do jeni në shoqërinë time të Florencës dhe të gjithçka që ne kemi përgatitur për ta servirur tek ju. Si fillim po e nis me urimin për gjithë besimtarët musliman, gëzuar Kurban Bajramin. Sigurisht është një festë shumë e rëndësishme për këtë komunitet dhe ne do i dedikojmë pak nga programi pikërisht të kësaj feste. Ndërkohë, po ju them që vetëm pas pak do të jem me Florencën në këndin e gatimit, do të realizojmë dy recetat e saj. Një prej recetave ka mishqingji, se është festë ditën e sotme, dhe më pas do të jemi në Shëngjin. Kam udhëtuar në Shëngjin për t'ju treguar e për t'ju propozuar një destinacion fantastik për pushimet tuaja, sepse jam i sigurt që shumica prej jush jeni duke i bërë pushimet në të momente, ose jeni duke menduar se ku të shkoni për pushimet. Unë kam për detyrë t'ju propozoj një destinacion, pastaj zgjidhjen e bëni vetëm. Besoni që do jetë një destinacion i cili ja vlen për t'u vizituar, sepse është jashtëzakonisht shumë i bukur. Ndërkohë, për t'u kthyer tek recetat e Florencës, mishi i qingjit do jetë pjesë e recetave ditën e sotme, por jo vetëm kaq. Do kemi edhe një recetë tjetër, e cila do jetë një propozim i mirë. Kam përshtypjen për të gjithë ju që keni zgjedhur që sot të kaloni paraditën tuaj në shoqërinë tonë. E di që jeni në shtëpi, sepse sot është ditë pushimi, zyrtar, për ju. Për ne është në krye të detyrës. Kështu që sigla dhe më njëherë në kuzhinë me Florencën. Atëherë, kemi ndryshuar gjeografi të studios, kemi ardhur tek pjesa e këndit të gatimit, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Alban. Si jeti sot? Mirë jam, ja kështu me të verdha. Me të verdha? Me të verdha. Gjëra xhelozis. Ëh? Po, edhe mbase. Edhe mbase. Edhe mbase, pse jo? Mirë, Florenca sot ka zgjedhur dy receta, do jemi bashkë për minutat në vazhdim deri rreth orës 10, 10 e pak minuta, për t'ju bërë propozimet tona. Tani, sot është fest, pa. Është fest e komunitetit, pra e besimtarve musliman, është një fest shumë e rëndësishme kjo, pa. E Kurban Bajramit, dhe zakonisht kur flitet për Kurban, dihet që mishi është pjesë përbërëse e kësaj feste. Vegetarianet mos na ndjekin. I uroj të gjithë komunitetit musliman, gëzuar festën e Kurban Bajramit, dhe ta festojnë sa më bukur me njerëzit e dashur të familjes. Amin. Tani, kemi zgjedhur dy receta, por ndalemi tek e para. Te e para, çfarë kemi? Ka mishqingji, që është kryesori, pastaj të gjithë besimtarët musliman mund të zgjedhin edhe mishviçi, nuk është e thënë vetëm mishqingji. Po, patjetër. Po, dhe gatuajnë në tavolinat e tyre gatime të ndryshme, kur më i rëndësishmi është gatimi me mish. Po, mish është një element shumë i rëndësishëm, pse është kjo këtu? Po, do grim qepën në Alban. Po. Jo, realisht është shumë e vërtetë. Mishi është shumë i rëndësishëm në këto festa dhe në Bajramin tjetër dhe në këtë që jemi duke festuar ditën e sotme, mishi është element element i rëndësishëm. Unë vendosa që mishin e qingjit Alban ta sill sot me domate. Me domate. Meqense jemi në stinën e domateve, ne vendosa, po, vendosa ta sjell me domate, me qep, me nenexhik, me pak hudra dhe pak dafin. Është një recetë tradicionale kjo apo? Jo, është një recetë që e përdorin shpesh në familje kur ka festa. Okej. Po. Pra që është pjesë e traditës, apo jo? Po. Patjetër. Okej. Në familje të ndryshme nuk është e detyrueshme ta bësh kështu, gjithsecili ta zgjedhi me shijen e tij. Nuk është një recetë e cila është tipike festive për këtë rast. Është jo, një recetë jo, e cila mund të bëhet për ditën, por ama, duke qenë se është mishi i qingjit, festë është për herë kur është mishi i qingjit. Tani, unë them të shohim pak bashkë grafikën. Përbërësit që duhet nevojitën për të realizuar këtë recetë, kjo është një recetë e cila do kaloj në furrë, apo jo Florenca? Po, në furrë, po, dhe mishin unë e kam para përgatitur, sepse dihet që mishi qingji do kohë që të bëhet dhe ne duam që ta serviri. Jam shumë dakord me ty. Do të bëjmë një tavë me mish qingji dhe domate. Për të realizuar këtë recetë do ju nevojitet 1 kg mish qingji, do ju duhet 3-4 domate, një kokër qep, ju duhen 3-4 thelpi me hudra, një lugë gjelle me salcë, ju duhet nenexhik, dafin, krip, piper dhe bajulliri. Si procedojmë?
Pasi kam pastruar mishin e qingjit, e kam kryposur dhe vajosur, do me thënë e kam marinuar. Pastruar? Pastruar, po, jo nga dhjamrat, po, po mishin e qingjit, pjesën e lëkurës duhet ta lajmë? Jo, ok, pa tjetër. Pa tjetër, sepse nuk mund ta fusim mishin si që kemi marrë nga kasapi. Jo, mirë. Sepse në ato tavolinat e drurit, ku ata i presin, i vendosin, nuk e kemi të sigurt atë higjenën. Ok, mirë. Mund ta kenë ata, por ne nuk duhet kemi besim të plot, ë? Më lejoni, si është ajo, më lejoni të dyshoj. Po, po, pa tjetër, shiko. Alban, ky druri mban shumë papastërti, mikroorganizma. Dhe çdo kasap, mbasi i mbaron detyrën e tij të punës, në darke atë duhet ta mbuloj komplet me krip. Jo të gjithë e bëjnë këtë. Drasa, ku ata presin mishin, po, po, okay. Duhet pa tjetër ajo të mbulohet komplet me krip dhe të nesër me mëngjes, kur të vinë për punë, duhet ta pastrojnë. Okay. Në më thënë, nuk e dija e bëjnë të gjithë këtë. Po, dhe aty vendoset, po, dhe aty vendoset mishi sipër. Të pak të unë e kam parë në vëndet të ndryshme, nuk duhet të them se ku. Se kasap si mjasun asti. Po, e kam parë dhe e kam pyetur dhe i kam thënë që pse e ke mbuluar drasën me krip, më ka thënë për këtë arsye. Dhe është detyre të gjithë kasapve ta bëjnë këtë gjë. Shpresu të aboni të ndëruar kasapër, kasepër, jeni të gratifikuar. Shpresu të aboni këtë gjë për të mirën e shëndetit tonë. Kështu që kur e marrim mishin, atë pjesën e lëkurës, sidomos dhe të gjithë, mirë është ta shplajmë. E shplajmë, e pastërtim. Sepse ka pa tjetër... Pa pastërtim. Pa pastërtim. Okay. E lyem më the, marinojmë me krip dhe me vaj. Me krip dhe me vaj, vetëm e ka që kam bërë dhe e kam futur në temperatur të ullët, në mëngjes, dhe ajo ka arritur në këtë gratë tani. Po, ja shikojni pak? Po. Ta hedhë një sy, shikuese të cilat e ka keni mishin e qingjit? Po. Më thënë është një proces shumë i thjesht, që të gjithë anvisat mund të bëjnë me vaj, me krip, me fusin në furë, në temperatur jo të lartë, 150 grad, që të ketë kohë të piqet avash avash. Të shkrijet, të lëshohet. Dhe ndërko, ne tani po përgatisim salcën, që do bëhet, kam grirë domatet. Tani, më shpjegoj diçka për salcën. Kjo salca tani si do funksionoj? Do të thonë, kjo në momentin që do bëhet këtu në tigan, do kalojnë tigan. Po, do gatuhet e gjitha në tigan dhe në momentin që është e bër, do ta hedhim tek tava dhe do ta lëmë dhe 10 minuta. Kaq. Dhe kaq. Dhe kaq. Okej, shumë mirë. Po. Edhe pastaj do bëjmë servirje. Jo, mirë, patjetër. Tashi un do t'jap çepën ty Alban. Jep më çepën. Që ti ta grish. Jep më çepën që un ta gri. Po. Kjo është salc domatesh apo janë jo, domate të fruluara? Jo, domate Alban. Janë domate të fruluara. Jo, të pyes, po mund të bëj jo. Me salc ja. Ja. Salcën që un kam vendosur t'ia hedh, ja hedhim për një lloj shije, sepse salca domates e përgatitur, domethënë e konservuar siç është, ka një shije të veçantë. Okej, okay, po, mirë, okej, okay, dakord. Un po ndes furrën, këtë sobën se ngatërova. Nuk ka problem. Të hedhim qepën aty dhe të fillojmë kabardisjen e qepës. E ke bërë shumë të mirë, Alba. Ja, e ke qarë. E kam qarë. E qaje, ti me qunë, qaje. Tiganin e dytë për çfarë kemi? E kemi për recetën tjetër, e kam bërë gati. Mirë, ta largojmë pak ti? Largojë, se e ke fiksim ti, ta largojë. E, duket bukur, bukur. Po. Shiko sa bukur duket tani që hoqa po, tiganin. Po, dakor, dakor, ta lëshë. Si jam kundra. Nuk jam kundra. Të hedhim tani edhe... Kjo, në fundi, ka që më gjithi mua me ty. Jo, jo, nuk e them kur atë Alban. Asë mos e qonë për mënd. Bëj shaka, bëj shaka, bëj shaka. Tani, ti gjithmonë për mirë me ndonë. Po, unë i zju. Unë për të ndershë me mbaj vetën. Kështu që nuk kam të një këshu. Të shim. Një paramendim. Do presim pak. Do presim që sa të ngrohet vaj, bashk me qepën. Qepa, po. Një kokër, po ishe gogja e madhe. Një kokra, mund ta bëjmë dy kokrat vogla? Po, dhe dy kokrat vogla. Okej, mund ta bëjmë edhe. Po. Ne në xhiku pastaj edhe hudra dhe jo shumë bazike si recetë. Dhe kjo më pëlqen se nuk përzihen shumë shijet. Po, edhe shkon shumë me mishin e qingjit. Jam kurioz vërtet për ta. Nuk është se un nuk e kam provuar. Jo, patjetër, patjetër. Ne me recetat që bëjmë këtu përgjithsisht i kemi provuar. Po. I kemi bërë përpara dhe pastaj ja të na bëhet çepa. Le të bëhet çepa. Le të bëhet qepa, ndërkohë që gjithë besimtarët sot festojnë. Tavolinat i kanë plot. Plot, plot i paqit gjithmonë. Së shumë e rëndësishme të
kemi bollëk, e të kemi mirëqenje, e të kemi shëndeti në radhë të parë. Po. Po s'ka ai s'kan rrofshin të tjerat. S'kan vlerë asgjë. S'ka vlerë asgjë vërtet para shëndetit. Shëndeti i parit. Po. Okay, jo, presim, ndërkohë më jepni edhe një herë grafikën ti përsërisë shikuesve. Ato çfarë ne jemi duke bërë ditën e sotme. Pastaj sa të bëhet ajo do flasim një çikë për recetën e dytë. Po, patjetër. Plani ishte tjetër, po ja t'ja them vetëm pas pak. Po. Pra, tav me mish qingji dhe domate. 1 kg mish qingji, 3-4 domate, 1 kokër qep e bollshme. 3-4 thelbin hudhrë, ju duhet 1 lugë me salc, 1 lugë gjelle pra praktikisht. Ju duhet nene xhik, dafin, krip, piper dhe vaj ulliri. Kam vënë re përgjithsisht që recetat të cilat përmbajnë mishin e qingjit e duan nene xhiku. Po, sepse nene xhiku shkon shumë me mishin e qingjit. Nuk shkon majdanozi. Majdanozi përdoret zakonisht kur bëjmë zarzavate të ndryshme, ndërsa nene xhiku përdoret tek mishi, edhe tek qoftet, edhe tek mishi. Duket sikur e balancon shumë mirë shijen. Jep edhe një aromë, e pranon aromën. Aromën, e vërtet. Tani mishi qingji duket është shumë i rëndë, por ama ka një lloj arome, ka një lloj shijeje që jo të gjithë e pranojnë. Mishi qingjit që mora unë ishte mish qumshi, mish qingji qumshi. Ishte i vogël. Ishte i shumë i vogël. Do fillojmë të qajm tani. Më bën Besa një pyetje, më thot: "O nëna, po pse e therim qingjin?" I them unë, po kshu është. Mos e thuaj. Po nuk e therim qingjin. Po si, çfarë i bëjmë? I gjuajmë çe ki. Jo, nuk i therim qingjat, është e marrim diku atë mishin. Po duan përgjigje, duan përgjigje. Ai di. Të jemi kshu. Duhet të dredhojmë në përgjigje. Jo, unë e lidh me diçka tjetër, i them është bërë për atë punë. Është bërë për atë punë. Është bërë për atë punë. Dhe e pranon verdiktin tënd? Po e pranon, se pranon, nuk po kthem përgjigje, por thotë që i them unë edhe pula, edhe qingji. E çuditshme prapë punën, s'po vjen fare gjuna. Po pse? Nuk e di. Pulën, asgjë. Ka një sqep. Nuk e di. Asgjë, nuk është më dhimbse të pula, me thënë të drejtën. A, kur futemi pasaj, kur fillon ti me këto, të tua që ishte një qingj, i njom, i qumësht, i dhe akoma qumësht, aq i vogël ishte, aq i njom ishte, mua aty, e mos zonë, se, edhe nuk është se nuk jemi mishë ngrënës, kjo është problemi, ishte, natyra një zonë shumë kompleks. I ka këtej, on t'a lash ty këtë tymin. Unë s'kam asë për të folin e vetës, të thonë bjen... Nuk e di, unë i ka njerë që andej. Nisë të ftuar në studio, sot nuk kam s'ka problem. Qise si nuk ka problem, por kam të ftuar të tjerë... Mos u këthek. Shko nga Florenca. Ja, nga ti po vjen. Ja, ja. Tani, ta thebe të vërtetën. Ta kam lënë ty. Jo, ta thebe të vërtetën. Po. Janë kondicionerët që frynë edhe vjen në këtej. Kështu që... është mëse normale kjo. Po. Po shiko, unë më të dalë të prezentoj emisionin edhe nga këtu. Po. Lëmë qepën që të... Që të zverdhe. Të zverdhe, të bëhet, si që thot populli... Të lëshohet. Të ru. A duhet i hedhim pak krip, si me ndonë? Po i hedhim. Se, i ndimon fakt... I ndimon po. Për të lëshuar lëngjë të veta. Ndërko, kripa në trupin e njëriut... mbledh lëngje, tek qepa ka efektin e kundurt. Së kam pyetur, ku do shkosh me pushime? Së kam pyetur, se kemi pasur... S'kemi bërë, po, shumë punë. Nuk kam bërë nëjnë plan, thjesht, do shkoj në shpintime në plash. A, do më thonë, nuk është do ikësh jashtë? Jo, nuk do ikë. Nuk do ikë në grej. Edhe si vjetë, jo. Edhe si vjetë, jo. Jo, se kemi atë... Djalin e vogël që rrisim. Kemi atë lokumin e nënës. Lokumi nënës. Lokumi nënës. Tani, të shtojmë pak salcën, si tua, apo të dhjemë edhe pak? Jo, jo, edhe pak, Alban. Jo, po s'na bëjt e mirë, pasaj gjënat, mos n'a shkoj dëmë. Jo, jam shumë d'akord. Ndërko, mishi është duke u pjekur akoma, e kemi lënë në i temperaturë të ullët, mishi i qingjit. Mund të bëhet kërë cita me mish tjetër? Po, bëhet me mishë vici? Me mishë vici mund të bëhet. Po, mishë vici të vogë, në dhe kja.
Të vogël, e di, i kemi të vogël. Po, mis, më thoni ku nxjerrni këtë planin që të heq barkun, unë e di që e kam barkun në mas. Jo të bllokoj kamerat. Me mish keci nuk e di, s'mund të dal garant, nuk e di. Ndërsa me mish qingji dhe mish viçi i Alban, them që bëhet shumë i mirë. Jam shumë dakord. Është balancim i mirë se mishi i qingjit ka një lloj shije, e cila është pak e fortë. Dhe do maltja, bashkë me në energjikun, do ndikojnë dhe ulin edhe atë, leta quajnë dhe yndyrën. Po, për, kolesterolin që mund të ketë. Që, ka bëndë dhe dëmë. Që ditërisht të parë të anë Alban, gjithkon, kanë grënë një shqingji, edhe atë, e, po, edhe zhabën e qingjit e kanë grënë. E bënin dhe kërce. E bënin dhe kërce. Shiko, po, kishin më shumë aktivitet, ka qenë jetë ndryshe. E, po, pa tjetër. Se treste a i maleve. Po, edhe, pa tjetër. Jo qingjë, po elefant të hante. Ne tani jemi kështu, nga zyra në makin, nga makina në ashensor, në ashensor në shpi, dhe anasjeta, urdhroni. Do më coptosh pak udhërën të lutem, me jep edhe atë dafinën. Ok, tani si e do të prerë jo, të shpikur, o në me thik, ok. Shiko, do t'a bëj këtë proces, por, po. Shiko, tani, se duhet të shkojmë të shohim ofertën që Top Shop ka ditën e sotme. Ne do vazhdojmë procesin e gatimit, pra jemi duke bërë recetën e parë, që është recetë, unë mund t'a quaj festive, duke qënë se ka mishin në principë dhe ka balancën e mirë të shijes. Qepa është e vendosur në tigan, me kryp, me vaj ulliri, me pak dafin, do i shtojmë tani edhe hudrën e grirë, pastaj tomaten, salcën dhe në neqikun, apo në neqikun hidet në fund? Në neqikun do t'a edhim në fund, Alban. Ok, për t'i bashkuar pastaj në tavën që do të realizojmë, kështu që ne, ka që do bëjmë, këtë proces që unë sa po ju thash, ndërkoj që jemi duke par edhe ofertën që Top Shop ka, pasta e rikëthemi për të vijuar më të dhe. Që shkojmë të Top Shop.